Jo, e, nuk jetë o fol me Kevini, ti me bosin jetë. Jo, sa janë. Ti ja heke kejsen. Mos e çel, mos e çel. Çale, çale, Mos e çale, çel. çale. Kusho, kusho. Pe ta shoh kusho. Çale, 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 çale. Pe ta shoh kusho. Çale! Alo, alo, Sekrete ky djalë. kusho? Ka se Di kusho më mbro, haj. Alo. Alo? Jo, Kevini në mision është. Kush? Pare bësh, a ti ka tima trasha? E valla përse thërë, mos se s'ka pare, i ka ra firma. Kush shi si ka punë? Hiq. Jo, e, nuk jetë o fol me Kevini, ti me bosin jetë. Si na më Tung se, tung se s'kam vajt, tung. Jo, për trakta, dis... Ha, Një po, ka e. jap informatat gabume, ne Çka? kush i stafit të bo shaka. T'ka thirr, Jo, jo, T'ka jo. thirr dikush, bo po t'lyp shaka. pare bësh, ku na ki pare bësh se horna bone, në emision. Edhe mu më po. Ho, Edhe ty. Kevin, veç mu së paske qatë soj i ki këtyne. Mu mas shumë ti. Deri bëre pare. Hade, hade, Shpresojmë që ky muj na lehtëson borxhin. po, hade, Falin këta djem. Qo zemrën, qo zemrën, edhe një telefonat, daj këto shpërblime Hade, gjallë. a kena telefonata që lotin? Që është s'kena Kemi. mëre. Hade lotina, një prej me, një prej te, një prej ati, një prej ki. Veç a kemi të radhës. Hajde, alo. Alo? Alo. Përshëndetje. Përshëndetje juve. Me kom po bisedoj? Me Lulzim Musliun. Lulzim Musliu, Po. ti e ke fitu një kontroll falas në spitalin italian. Po. A Faleminderit. mundesh me më tregu a kina i problem me sy, a çfarë halli po të qanë atje? Unë kam problem me krye, kështu të syni këtë, taj kur e preku më dhem edhe syni. Okej. E thash, mas që i shkon që këfare emisioni, thash, po thirra, faleminderit, nëse ekziston mundësia me shkue. Faleminderit shumë. Uroj që nëse mundesh me nejt në lidhje, me ta marrë numri regjia, Po? e për ndryshe emrin e kemi marrë edhe mundesh me shku në spitalin italian. Po, kjo, a bën një pyetje? Po bën. Po më duket, a mos e është se në leja goja, apo është e saktë, se po më duket po Jo, ti. jo, jo. Jo, është e vërtet, veç po keshi se jam me këtu me njerëz jo shumë serioz, edhe ma ndej po më fshirë me kesh. Po për ndryshe është shumë serioze, është e vërtet, kam me telefonu spitali italian shumë shpejt. Telefonin që tash me juva, apo thirraj. Po, rrin lidhje edhe pak, ta marrin Po, numrin edhe në rregull është. Faleminderit. Pse? Faleminderit. Pse?